prevzedhovme i moshë... Ne morëm aktivitete për të përballur me barnat e falsifikuara, ata janë probleme në të gjitha sistemet shëndetësore. Shërbimet e inspektimit zbuluan paketimet të një ilaçi. Për këto barna, pastaj në laboratorët e akreditetuar u dëshmua se janë të falsifikuara dhe nuk u lëshuan për shitje, ndërsa është parashtruara dhe pa dinë në prokurori. Në interes të procedurës nuk mund të zbuloj më shumë detaje rreth asaj se për cilin ilaç bëhet fjalë.